Një takim in honorem është mbajtur nga Akademia e Shkencave për albanologun Shaban Demiraj duke kujtuar veprën e tij për historinë e gjuhës dhe prejardhjen e shqiptarëve. Entuziast për nderimin për teatrin, biri i tij biologjik dhe biri i tij në shkencë, flet për babain e profesorin. I mat ka qenë ndërkohë edhe profesori im i fundit, meqense un kam ndjekur të njëjtën fushë. Një projekt I nxitur nga një iniciativë private familjare është që të botohet një pjesë e prurjeve të tij, disa veprat e tij kanë humbur ndërkohë. Kur flet për humbje, ai nënkupton jo vetëm harres, por edhe nevojë për ribotim, siç ishte rasti I dëshkrimit për Jul Varibobën. Një botim kritik filologjik I veprës Jul Varibobës, gjella e shënëmërisë së Virgjës që I takon shekullit të 18. Ajo kishte mbetur në arkivat e Institutit Gjuhësisë. Po më tepër janë vepra që janë botuar më parë, po para 30 vitesh dhe këto nuk ekzistojnë më në tregun profesional, kuptohet. Në takimin e mbajtur në ambientet e jashtme të akademisë morën pjesë gjyhtarë nga Shqipëria e Kosova.